Marim shpejt një telefonat para se të shkojmë të mbyllim pjesën e parë. Alo? Alo, Mirdita. Mirdita, përshëndetje. Si të kalen? Mirë, faleminderit, afrim, si jeti? E vetëmuar, me ndigjues, kolegë, po të lanë, shpesh vetë. Ska lidhje, kemi takime punë, duhet, edhe nuk jam vetë, ja ku jeni ju plot këtu. Po, dhe po, me ndigjues. Me ndigjues, gjithandej. Po, shkak saj temes, fobie kom nalpë me hytë. Po, fobie? U patarëzuën e pikatit, i kulbit katit të katërt, edhe tash, ashtë i menjam shumë hytë ma. Do me thonë pas ke akrofobi, frikë prej lartësis. Po, po, prej lartësis. Këtu bashkë e isha duke lecu. Po, ato ka, atë që hypi me nga se ka dytë. Qështë ndjesh në ato momente cilat jo në ato simptomat që të kam? Dridhen kam, më shumë kam dridhet edhe më shumë me herën, më hupë edhe kontrola krejtë. E nëse ti kishe jetu në katin e nëndë për shambull? Po, a e kësha bëk, veç perët e kësha shumë mësë me shy poshtë. Do me thonë, kur në balkon s'kishe dola? Ja, Korres është dalë, pe tute kam shumë një më falë, në më vetë njëre. Asaj të tira nuk tutë, në avion për shumë me hymë nuk tutë, a më kështu me najtë, ndërtesat nërta me hymë e shyrë, bjen si të fiktë. Në ndërte, kur e ke vrej që e ki këtë fobi, Afrim? Po, ma si e mërzuë, ma si një mujë dite, e kom pas që kom provu edhe e herë, si e mërzuë pe i katët, ka zë, pe i kërmit katët, katët si e mërzuë. Edhe mas në ndërtese, kom pa vetën që s'po mëshave, kom lana ose më njëtë, s'ka shansë më mëna e tarë. Ke pas dëmtime serioze nga jo rënjë? Pa ta pas, disa dëmtime, po fati janë që kanë dime në patronë bore mave, edhe kom pështu. Ke shptu. Se kur ka ikë bora kështë pe kolmit, ka rëshitën e me gjithë bore dhe pash me bore poshtë. Që ajo kanë fati janë, se për në ryshe me kënë kanë pa bore, s'kësha mëjtë me pështu kështë. Në më thonë fati pas kem bjetu, falë zotit. Mira, Afrim, do më thonë ski frika tjera. Tjera, ja, tjera, jo. Tjera, s'kam. Që të e këmë atë malën, që kem e ake që ashtë. Urojmë që bile dyqysh me e zbut këtë frikë. A i shala. Falim derit shumë. Kallemi mirë. Përshëndesim, Afrim. Shnet, gjithë mirat.